ne po i trajtojmë shqiptarë si dele, që nuk është e vërtet. Nuk është vetëm çështje shqiptare, është kolor, është botërore tashmë. Jo, kemi vetëm. Ta mbaroj. Okay. Lutem. Mendimin. Se nuk është, nuk ka lidhje me juve. Është, jo, e di që s'ka lidhje me mua, po është botërore. E kam fjalën që gjithmonë po lexohet më pak, prandaj komunikohet në këtë mënyrë. Është në kokën, është në kokën atyre që prodhojnë këto lloj fushatash. Jo, nuk ka lidhje me fushatën. Thjesht neve botërisht jemi të më pak drejt leximit. Edhe sidomos në rrjetet sociale lexojmë tekstet shumë pak. Është trend botëror, nuk s'kemi çfarë të bëjmë. Kur ajo që të ofrohet është analfabetizëm, sigurisht nuk e çfarë lexon. Jo, jo, është për çështjen e kohës. Pra duhet të di kush është për çështje timing, për çështje të kohës që jemi shumë të ngjeshur me kohën. Jo, duhet të lexojmë sot po dëgjojmë audiobook, sepse kanë shumë mogollaj. Një temë tjetër për Dudushin, po më lërë ta mbaroj tutem. Ka një, pra sa di un, ka një elektorat gri që u përmend edhe këtu. Dhe kjo lloj fushate përpiqet ta injorojë edhe elektoratin gri, edhe elektoratin e lexuar dhe atë që do di dhe atë që do të kuptoj. Pra kjo lloj fushate do t'i thotë që ju jeni dele, ju doni vetëm t'ju tundim një gjë para syve, ju doni vetëm të qeshni dhe asgjë tjetër. Pra ju nuk doni as jetoni mirë, nuk doni as një projekt më të mirë për Shqipërinë. Dhe kjo është arsye pse ne po ikim nga Shqipëria, sepse nuk duam na trajtojnë si dele. Njerëz me rroga shumë të larta po ikin nga Shqipëria. Dhe ky është një problem shumë i madh, sepse ata njerëz askush në asnjë nga këto fushatat nuk i përfshin, se fushatat janë targetuar për delet. Dhe më vjen shumë keq që flas kështu, sepse un këtu jetoj. Dhe këta njerëz i dua, domthonë këtë popull që un po e quaj delet, domthonë jo këtë popull, po atë pjesë popullsisë, të cilën e kanë lënë të parsimuar, të arsimuar shumë keq, të keq trajtuar, pa punë etj etj, e ushqejnë siç e thoshin romanët, jepi buk dhe cirk. Po do ta mbash një popull në zgjedh, jepi buk vetëm sa për të mbushur barkun dhe cirk që targetohet. Ky është targeti kësaj fushate. Dhe prandaj unë nuk jam fare dakord. Unë e dua teknologjinë. Por do doja që të përdorej për qëllime pozitive edhe për të arritur diçka, dhe për bërë diçka me këtë vend. Kjo lloj fushate është buk edhe cirk. Edhe unë jam çfarë do lloj teorisht që të bëjmë, lexohet. Kjo është e pandeshme ndaj shqiptarëve. Dhe ka lënë jashtë shumë shqiptarë që duan të kuptojnë, që duan të dinë, që duan të informohen se çfarë do bëhet me ta, me jetën e tyre, me shëndetin e tyre, me arsimin e fëmijëve të tyre, që nuk po i afron dot ai njeriu që na bën për të qeshur. Dhe dua shtoj edhe një gjë tjetër, ka një keq kuptim ndoshta në Shqipëri, si periferi edhe të ideve, po edhe si periferi teknologjike, me mënyrën si funksionojnë rrjetet sociale. 1 milion fansa dhe 1 milion like, ju e dini sa kollaj bën ato like-et kur bën scrolling në Instagram. Nuk do thon asgjë. Nuk do thon vot. Ka, ndoshta ju e dini, dhe mos e dini, këtu është një organizim shumë i qartë edhe për like-et. Pra ka rrjete WhatsApp-i që detyrojnë njerëz shkojnë dhe të bëjnë like-en fila në vend, që të duken shumë, për krijuar imazhin, shikoj sa like-e ka. Pra kjo është ka një fushatë të tërë për të realizuar atë lloj imazhi me like dhe me gjëra. Por nuk është real. Është i gjithë i fasadë.